Një fitore që ndoshta Skënderbeu ka treguar lojë të mirë, ka treguar grind dhe ka gjetur motivimin pavarësisht se ndodhet në prag të rëndisë edhe matematike. Por është një fitore që hap shpresa tashmë? Po, në fakt që në fillimet e mia të Skënderbeu, opinioni ka qenë ndoshta edhe pesimist. Unë s'kam qenë asnjëherë pesimist, e kam dashur të marr ekipit çdo ndeshje 100%. Vjekisht ta përsëris përveç ndeshjes me Tiranën që ishte poshtë mundësive dhe poshtë nivelit tonë me ato mungesa, të gjithë në shetira mendoje dhe jam i sinqerë që e kemi bërë shumë mirë, edhe meritoni ma shumë, pa u këthy të efektet anësore, arbitrimi o diska tjetër, po mendoj që me gjithë problemet, me dëmtimet, po me të kuqet herë mas herë nga lojtarët në presion, besoj se bëmë mirë, sot erën të dyja bashkë, paralel, edhe loja dhe tre pikëshit. U zhbllokuan edhe sulmuesit, kishin shumë javë që nuk shënonin, një fazë tërë pa gol sulmuesash. Po pa tjetër është gjë e mirë që shënon, sepse sulmuesi pra të është, Mensa bërë vetëm në neshë në Laqë, ishte javë e parë si trajnjerë dhe nga i moment mungoj shumë javë. Një sulmuesi që nuk është 100%, nuk është edhe fizikisht, humbi dhe besimin, nuk ka forcën e duhur. Sot bëri golin, po mendoj se ekipi i dha mundësi më tepër se sa i vetë krijoi. Kështu që jemi kënaqur nga loja në grup. Profesor, duke qenë se si shkuan rrjedha e rezultateve, e kam fjalën për pjesën poshtë të renditjes. Mund të themi se shpresat janë shtuar një përqindje më shumë tashmë apo? Unë mendoj edhe jam i bindur edhe atë më përpjek ta bëj çdo ditë në këtë situatë që jemi, duhet i bindesh lojtarët që ato të luajnë 100%. Duhet i bindesh lojtarët që rruga me e mire me ndeshme është që t'japin, respektojnë fanelën, kontratat, qytetin, gjitha. Edhe unë e kam bërë këtë, pa asiloj dileme, sepse e kam për dëtyrë, dhe shofë që dëtyra kërësorë është një trajneri që t'i motivojë të tregojë se kush është rruga me e drejtë. Jam i kënaqë që nuk është jam ankuar ndë njerë për ta, po du t'jemi sinqertë, edhe mundësit nësha nuk janë aqësa. Ne të mëdojmë për një kod shkurt të shpërthejmë, po t'i shofë neshet me tabelin lartë, përvesh Tiranës si shtash, kanë bëllë neshet mire e bindëse, do edhe pak fatë, kemi edhe humë raste, që ishte me Kuksin në atë dytë, në minutën në atë dytë, besoj se, ose me Partizanin, me atë Levizet dhe Marës, kishim shumë mundësi, me gjitha të gjërat kalume, dhe shkoj me optimizm, unë duaj që t'luim seriosisht, t'japi maksimumin, masen rezultati, t'alitelejnë fushës. Arbitrimi? Po arbitrimi, asë njëre së është absolut. Edhe nga dy kratë besoj se ka pas në janë kjesë dvogël, nuk është radikale. Ne jemi në presion, edhe i gjo është e qarë që në kosh nuk ka presion, nuk i bë kush presion. Edhe si ekip, jë mundur të i qetësoj letarë dhe mos merën me arbitrimin, me gjithë ato televizor, plus edhe vari, i bën gjërat ma qartë. Shqo që gjërat që në kalu, duhet i harrojme dhe shikojmë për para. Profesor, në të shkëputemi pak nga realitetit Skënderbeut, Tirana shtuim festën për titull pas rezultatit të sotëm me Theutën, do tjetë një fest që të shpërthej në derbin? Nështë a koqidencë, nështë a arsye që ata kanë koqe një në shkëput dhe kanë siguru, i ka bëtë të ullin marshët, nështë a koqidonë që mas këti barazimi me të bje derbit, ne kemi bëhë këtë gjohë në 2019-ën, fitum me 13 pik në stadiumin Semas Temasi dhe kundër Tiranës. Janë gjëra të ralla, kam mendu se duhet shumë kohë për të, kam mendu se rallëherë për sëritet, me gjitha të është një neshe hapur edhe fitoj kush është më i miri.